Shme tani do të marim nga gazetari Emir Abdurrahmani, cili ka përcjellur nga afër këtë protestë PSD-s. Emir, përshëndetje dhe si është zhvilluar e gjithë protesta? Përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit, pra protesta e Partisë Socialdemokrate kundër vizitës kryetares së dhomave të specializuara të Kosovës Ekaterina Trëndafilova, siç e përmend edhe ti, pra kjo protest ka eskaluar dhe do të thotë me ta mbaruar kryetari i PSD-s do të fjalimin për media me altoparlant në të cilën akuzonte gjykatën speciale dhe gjitha këto. Me të mbaruar ai fjalim u hodhën në drejtim të kordonit të policisë dhe në drejtim të hyrjes së hotelit në të cilin po mbahet konferenca e Trëndafilovës me shoqërinë civile. Do të thotë me një herë filluan të hidheshin mjete, a ishin mjete piroteknike apo shok bomba, nuk arrita të identifikojnë, ndërkaq pasi u hudhën një sër mjetesh të tilla, ndërhyrja e policia Kosovës e cila shtoi forcat e veta, madje erdhën në një sit speciale pak më elitare se këto që ishin në teren, të cilat shpërndan dhe gjuajt në gaz lëtësjels me të cilat shpërndan edhe protestuesit e PSD-s. Dhe tëtë nga kjo, nga gjithë kjo aksion i policisë më pas, arritën të arrestojnë kryetarin e Partisë Socialdemokrate Dardan Molliçaj, dhe antarët e kryesisë Nol Nushi dhe Zgjim Hyseni. Ishin edhe dy aktivistë të tjerë të PSD-s të cilët u arrestuan, por që nuk arrit ati identifikoj se cilët ishin. Tani situata, besoj si që po eshin, është e qenë, ndonë se ka prani të shtuar të forcave policore. Situata është e qetë, por do të thotë, ashtu si që dhe akuzoi PSD-ja, nuk dihet ende nëse takimi i Trëndafilovës me shoqërinë civile është mbajtur më herët dhe ajo ka hyrë fshehur azi në objekt, me që e dinte se para hyrjes së objektit do të thotë hoteli do t'i prisnin protestuesit, apo edhe nuk dihet nëse ajo ende nuk ka ardhur dhe konferenca nuk ka filluar. Me gjithat, këtu besoj si që mundeni me pa, janë edhe disa vetura të policisë të Kosovës edhe atyre speciale të cilat po qëndrojnë aty, por natyrisht nuk dihet se pa po e presin për të dal apo për të ardhë. Ndër të tjera, vlen të theksohet se nga PSD-ja ju drejtuan me fjalet për media dhe qytetarëve ju drejtuan duke thënë se gjykata speciale dhe gjithë ky proces i Hagës dhe arrestimi dhe përndjekja të cilën e quajtën ata po bëhet pikrisht në kohën kur kryeministri Albin Kurti po i ofron Kosovës një marrëveshje e cila sipas tij ja jep autonominë serbëve në Kosovë dhe kthen Serbinë në Kosovë dhe sipas PSD-s pra kjo vlen për të diskutuar pse pikrisht në kohën kur kjo marrëveshje po i servohet Kosovës edhe gjykata speciale po vazhdon për ndjekjen duke përmendur edhe ndalimin e telefonatave dhe vizitave për ish-krerët e UÇK-s. Atëherë gjithashtu vlen të theksohet se nga kjo themi përballje e policisë me protestuesit u lënduan edhe përveç protestuesve edhe disa gazetarë të cilët emergjenca erdhi këtu dhe ju dhanë ndihmën e parë mjekësore. Dhe gjendja e tyre aktualisht, me sa kam kuptuar, është e mirë. Por gjithsesi këto janë detajet nga kjo protestë e cila eskaloi dhe me kaç e mbyllim lidhjen direkte. Mirë, faleminderit shumë për gjitha informacionet që na sollët drejt për drejt në këtë edicion të lajmeve. Tani të ndruar shikues, ndërrojmë temë informacioni. Takimin e